me Vlan Shaba ka organizuar një Ask Me Question për fansat e ti, duke marë pyetje nga më të shumta dhe duke dhënë dhe përgjigje atyre pyetjeve më pikante. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Komenti një ndjekse pa dyshim që ka marrë vëmendjen e të gjithëve. Ajo ka shkruar, të kam parë në ëndër si kur ishim bashk dhe po bënim. Ndërkohë, me Vlani ka replikuar, lumë si ti, që nke knaq më shoqe, pse nuk më dalin mua këto ëndra? Pas kësaj story vëmëre që me Vlanit i mungon personi i zemrës së tij, pasi ai akoma ndihet bosh dhe akoma nuk ka një partnere në jetën e tij që mund t'i plotësoj zemrën e me Vlanit. Edhe kështu, kanë të drejtë vajzat që ëndrojnë për të, pasi ai ende nuk e ka një njeri në krah.